Që thoni ju, që thoni, këtë skeletin e keni gjithë në shtëpia Sali Berishës në 97-ën, 2 maj 2012. Ky është monument historik i madh. Qa vua re, gjaxhi, që vua? Po qepet qivja uvët. E ka gjetur ky djali, hajde, Edgar, të keqin lali. Hajde. Ja erdha, bosi. Hajde pra, hajde. Ja pra, au! Rrofsh. Rrofsh për ndihmën, Xhemile. Moj Xhemile, moj Xhemile, për ty, moj Xhemile, unë ndaj tokën, moj Xhemile, për ty qa s'boj. Pa të kërko gjajer, opë. Kape, kape, kape. A, së bësheka, në mbaje, Edgar. Çfarë për paraqisni, zoti Dysheme? Kjo që thoni juve është problemi i hallëve 3000. Gjithë problemet i zhduk, gjithë hallet që keni, i qanë. Qa thuere me vërte? Pore po, ja shtypte. Po të kem probleme me flokët. Bythën. Po të gjitha e la, gjitha, i bën kjo. Ja, ja ta demonstroj. Unë do ju demonstroj ju si do mi shpekja hallet. Mu më duket se e ke fut por dhe s'ka të byra zer. E ne unë s'kam shumë besim të vërtetën. Po i sjeroj hallet kjo, do ha karen tim, me vë bas. Shini pse, demonstroja bythqirave të qofit. E, atë do bëj, ja. E, hecët. Qyshe, he për hec. E, e qifja, ec më ec, ec më të qifja nenën. E, po no të qifsha. Më falni, kur do e demonstroni se kam e ngëdhirë? Ja, 2 sekonda, ha me qifja, ha. E, do ketë një problem, do i kem edhe arru me dho baterit, ha, ta dhe njërë. Po, ajo është me priske muri, more, qa thua ti? Ja, 2 sekonda, ardha, ardha. Po i fus një të dhirë, unë sa ti gjej. Zotni na fali, qafshe gjithë. Sa fojnë mirë pas kjo ore, ku e bë manikyrin, ha? Mashallah. Të qifje, qa është kjo e la? E, po iki. Ue, si punoja ju pa ifja shefi? Ha, ha, ha. Unë ja vova baterit karit, pranaj si punoj. Sa pilso me zjut jam, do e marrë dhe vje për vete. Unë do i heq hallet me në fund. Qa thu shefi me vërte? Ua, se zjuti. Normal mërë pal kari, qa kujton ti? Skrap muti të qifsha temën. Uf, qa të thush ti e la? A, vash më karë se u mbyte i qive rob. Ndim, ndim e ju të qafsha gjithë, po më gjëmojnë lapishka gjapikët. O, gardolën, sa janë e shifja. Po, o qa gjeni me mue? O, qia i nena, amana më në amana më në boni domë. Kam kalamoj për... O, më ka zënë. Ue, që ka e dinozauri me krah qafsha gjithë? Qa je ti e la, e ti do më hash muja e shifja? Ue, që ka në ca tjerë? Që kam shumë? Qa thot ky? Re, qa vë si s'të bëj gjo? Që kam a gjyp? Që re? Ku ti vë ma gjyp ti për të shifja të të bëj të tatë? Unë jam pilsome. Ky pilsome, ajo pilsome, e ky pilsome. Ua, gjithë pilsome? Po qa i thot ky o? Qa thoni mërdjane, qa thoni, ne jemi quna njisha. E bre ka gjel muti më thuj më ma gjyp, me jep atë. Po vjen! Oh, unë jam pilsome. E unë jam pilsome. Unë jam pilsome, Rela. E unë jam pilsome. A, që jam pilsome, që vështë gjithë. Mi që po rrijen këta, unë po iki. Hajde tu të shifja. Po iki here, au! Oh, të shifja ka zonin. O, bëqiri ma mori, atë shifja uën. Po ti mërkar, si e hu me ashu atë? Po, o, s'qen kam tu pa ëndër. Qa është do bë ky me? Qa, pse pickon veten? Kujto se po she ëndër, ja ta demonstroj. Ja s'po she ëndër, rot. Ka ja në qive rot! O, Gjemile, për kohë time ishin njerëz dinozaure dhe zhapika. I pash qafsha gjithë ishin rreth e rrotull, gado, po më rrifshin mu. Ty, tau karin di. Po bo rrejte o Edgar, e dim që s'punovi ajo e ikën si bythqir. Ore, për kokë të plakës ishin të vërtet, ishin 7 metra, me 2 koka. Te ja qive rot të shiva, bur. Jo më 2 metra e me 2 koka. Hajde kara, hajde, po iko Edgar më arru lesht, ma shtrus. Ik së dumo. O, qivja nenën. Hë? E, ja ku o byshi, ja ku e shife Xhemile, ja ku po ikën si shkërdhat. O Xhemile, shife me Xhemile, hajde këtu të shifsha nenën, hajde këtu të shifsha. Të nuqi njëri re. Qa thu re qavo, kush do m'njeki mu, ta karin ti, unë jam piu sobe re qavo. Këtu e pas kanë shpi, ha, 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 shi qa shpije, shi qa shpije, home çuna mirë, qa bëhet, qysh keni? Ha mër kar, s'noqin rity, loqe. Ha, shi, shi, qa s'pas kanë me qivja në televizor 50 polq, piqka se. Ore, dil nga shpia ju. Po ik mër kara që do dal nga shpia ju, do ju tregoj që jeni të vërtet, e do vi Xhemilja Keraku im pastaj. Ja, plani me sukses, sukses. Eh, shia re sa shpit madhe. Qa të fure, qavo, qa do me një? E paguni taksi, ju që jaro me ju kap shteti, ju që ne. Tregoj që shteti do të qirom do të ferë. Thjesht llafë, ta dish ka vllai. Ore, s'ka gjë, vetëm ta di, po, po i tregoj njeriu do të qinë nënën do të ferim, shkurt vafi. E mirë e keti, plus ky na nimo të shku në dyqan, se ngelëm, o, do na ble gjojna, do na ble sufllaqe, se ta u qa kari të shku me kostume, se s'na besojnë. Disko, diskoteka me sufllaqe. A ne e tjerë, mund të bo me nome me bark kar. Ori, unë do ju tregoj që jeni të vërtet, edhe ty karë në cep, edhe ty të mollin, të, të më doj prap Xhemilia, se u mërzit me mu, thot se jam ashtrus. Unë jam djali i drejt, unë s'kam rrejt jerë, e më thot mu që jam ashtrus, që ja nonën do me thot. E na plasi kari neve? Por ti, e di që të ferim në të hajmë? Jena dinozaurë, miku, s'jena mace. Ore, unë di shirok t'ju tregoj e shteti. Si që po thoja mër mik, ne s'bim qafë, ti, ty ne të nderojmë se ti na shpëtove neve. Një ditë kur harrove me nes fik automatin, ne na shkrive na ngjallë, duke ja fik drita gjithë qytetit bëvari karin, jetojmë në Shqipëri. Edhe kështu. Që furi, me vërtet që janë nenën e pas kam shpik unë ju do me thonë, kini shkri kur ju lash unë me shkri. He, qivja i tem. Po, doli një problem, se dy nga ata që shkrive ishin shkërlata. Ë? Që thurë? Por, ata vajtën të shkojnë me vjellë me boj gjojna të këqija, ne do i ndalojmë, se ne jena çuna të mirë. Që thurë, me vërtet? Qivja në, po kush që kanë këta shkërlatat? Janë ja dy shkërdhata mo, bythqira, besprema, gjitha. Janë për t'i qi motrën, do me thënë.